26 vite më parë, Bledar Hyska emigroi si shumë shqiptar, por asnjëherë nuk e harroi Bilishtin, qytetin e lindjes. Ka qenë viti 2008 që është kthyer dhe ka investuar në vendin e tij duke mbjell mbi 70 hektar me grur. Por edhe pse ishte entuziast në punën e tij, duke siguruar jo vetëm të ardhurat, por edhe duke i shërbyer vendit të tij, ajo që po ndodh viteve të fundit me prodhimet bujqësore ka bërë që fermeri të mendoj prapë emigrimin. Në këtë magazin ka 250 ton grur të pashitur dhe si pas këti fermeri, importi nga vëndet e tjera, më konkretisht nga Serbia, ka penalizuar shqitjen e prodhimit të tyre madje kur ky grur në rastet rala gjen treg, çmimi është shumë i ulët dhe nuk justifikon as koston e prodhimit. Në 2009 jam kthyer këtu, kam filluar punë me bujqësi, gjithmonë kam mbjell një sasi shumë të madhe gruri, vjet nga thirrja e ministrisë së bujqësisë që na bëri, mbolla rreth 70 hektar grurë. Gruri, siç e shkoni vetë, është i pashitur. Jemi të mbaruar fare, ne rrojmë vetëm me këtë punë, nuk kemi punë tjetër. Jemi të papunë, vetëm me bujqësi rrojmë. I kemi hyrë edhe borxh deri në qafë dhe nuk e dim si do vej kjo punë, do ikim nga ky vend, nuk na vjen mirë që ikim, po do largohemi. Nuk e di, unë nga jashtë shumë pa kontroluara. Investimi ka vlerën e 10 milion lekëve të reja, por në vend që synimi këtij fermeri, por edhe shumë fermerëve të tjerë në zonën e Bilishtit, ishte që të zjeronin tokat me të mbjella, ndodhte kundërta. Tashmë fermerët janë dorëzuar fatit të tyre dhe presin nëse do të shohin dritë në fund të tunelit. Ky mund të shkojë edhe dem. Nuk mund ta ruajmë më me këtë grur, kaq kishim mundësi. Ktu janë rreth 10 milion lekë të reja investim. I lutemi ministres të marrë masa, sepse buqi si puna ime ka shumë e shumë të tjere, që janë drejt falementimit. Ne nuk mund vazhdojmë këtë më. Jemi të falimentuar. Fermerët thonë se shtimi parcelave të grurit ka ardhur pikërisht pasi ata janë nxitur nga subvencionet e shtetit dhe çmimi i lartë, por sot nuk po gjen treg duke shpallur falimentimin.